Do të flasim për aktualitet politik, por edhe ekonomik me Dritan Shanon, koordinator kombëtar në Partinë Demokratike, gjithashtu edhe ekspert në ekonomi. Mirëserdhet në studio. Mirëse u gjeta, kënaqësi. Zoti Shanon, le ta nisim pak me deklaratën e përmueshme në fakt po të sotme të guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gent Seiko, i cili tha se tensioni politik i kësaj vere, veçanërisht i shtuar në fakt në këtë verë, mund të ndikojë negativisht në ekonomi. A ka ndikuar pikë së pari dhe e dyta si mund të ndikojë dhe çfarë prek konkretisht? Tensioni politik ndikon në ekonomi, ndikon në disa forma. Ajo më kryesorja është shmangja, ulje e besimit, rritje e hezitimit të konsumatorit, rritje e hezitimit ndër investitorët të brëndshëm apo të huaj, të cilët do preferonin normal një vend që nuk ka tensione politike, një vend të qetë, një vend i cili preferon më mirë dialogun politik në parlament se sa tensionet e ngridura, siç kanë qenë sidomos këtë vit, siç mendohet që mund të jenë edhe në vitin në vijim, në periudhën në vijim dhe në vitin në vijim për shkak të afrimit gjithnjë më të madh që po kanë data e zgjedhjeve të përgjithshme. Kështu që nga kjo pikpamje guvernatori Seiko bën mirë që e ngresi shqetësim dhe si besoi edhe si një ftesë për gjitha palët politike që të ulin tonet edhe të jenë sa më të paqtë në komunikimin e tyre politik për arritjen e objektivave të tyre politike, sepse në një mënyrë ose një tjetër ekonomia dhe sjellja e konsumatorit sidomos, sjellja e investitorit sidomos ndjen këtë gjë. Kjo është pak po e sigurt. Reforma në drejtësi, në fakt është thënë, është kërkuar shpesh edhe nga investitorët e huaj, veçanërisht në gjitha mbledhjet dhe në gjitha kërkesat e tyre të bëra në Shqipëri, por edhe guvernatori Seiko deklaroi sot që pritet pra që të ketë një ndikim të madh pozitiv në ekonomi me miratimin e reformës në drejtësi. Çfarë do të ishin ato pika në fakt që do të ndikonte direkt? Do të kishte kjo lidhje direkt me investimet? Unë mendoj që po, domethënë që lidhet direkt me klimën e të bërit biznes në Shqipëri. Shqipëria në gjithë këto vite është bërë e famshme për të keq, për procese gjyqësore që nuk mbarojnë kurrë, për procese gjyqësore ku korrupsioni është i pranishëm, për procese gjyqësore që sidomos ato që lidhen me pronën, që zgjasin pa mbarim dhe bile prona është një çështje që ka shkaktuar rreth 8300 viktima gjatë këtyre 25 vjetëve, që është një bilanc lufte. Natyrisht reforma drejtësi shpresohet që të shkurtoj mjaftushëm kohën që hargjojnë individet, qytetarët, konsumatorët dhe investitorët në proceset gjyqësore, duke krijuar pikërisht atë pozitivitet që presin të gjithë këta aktorë dhe faktorë të ekonomisë. Ky është efekti pozitiv që do ketë një reformë në drejtësi e cila premton dhe garanton dhënien e drejtësisë të gjithë atyre njerëzve që trokasin në derën e gjykatave apo në derën e institucioneve të tjera që merren me administrimin e drejtësisë në Republikën e Shqipërisë. Deri më sot ne kemi qenë deficitar, jemi të gjithë prezent në kulturën tonë urbane qytetare, se kush që ka një lidhje, një gjyq apo një çështje me gjykatat, mendoj unë që ka një pamje mjaftë mërzitur, të paktën deri tani. Shpresoj që reforma në drejtësi të kthejë buzëqeshjen dhe besimin tek qytetarët shqiptar, tek konsumatorët shqiptar dhe investitorët e brendshëm dhe të huaj. Ndërkohë Këshilli i Ministrave ka miratuar sot një udhërfyes, po lexoj në fakt udhërfyesin e politikës së investimeve të qeverisë shqiptare, i cili parashtron parime dhe disa prioritete të reformave për të zbatuar nga qeveria shqiptare, por gjithsesi qëllimi është rritja e punësimit. Besoj jeni në dieni. Cili është komenti juaj dhe çfarë pritet të sjellë? Ai udhërfyesi tenton, domethënë, të shtrojë rrugën për të krijuar një ligj unifikuar për investimet më shumë se sa çdo gjë tjetër. Pra, ato dy ligjet që un kam qefti ti përkufizoj, është ligji për investimet dhe ligji për investime strategjike të adoptuara nga kjo qeveri që kur ka ardhur në pushtet, të cilat janë ligje në fakt që duket sikur janë bërë enkas me një listë investitorësh nga mbrapa. Ai ligji për investime strategjike me bindje që ju keni trajtuar në edicionet tuaja të këtyre ditëve, që u përfol një nga investitorët e mëdhenj të këtij vendi, që mori një trajtim mjaft preferencial për shkak të zbatimit të ligjit për investime strategjike, po marrin
Atëherë, gjithë kjo që po bën qeveria sot, tenton që këto dy ligje dhe ndoshta edhe legjislacion tjetër ti sjelli në një me idenë që të arrijë të administrojë në mënyrë më të zhdërvjellët procedurat që lidhen me investimet e huaja për të garantuar kështu, siç sekondo pretendon ajo, një shkallë më të madhe besimi të investitorëve tek puna e qeverisë. Me që duket qeveria është koshiente dhe vetë që investitorët në mënyrë të hapur nuk kanë besim tek mënyra se si ajo ka operuar deri tani në investimet, në partneritetet publike-private dhe me që duket kanë ndjerë pikërisht këtë nevojë për të rifreskuar dhe rimodeluar të paktën nga ana ligjore, sepse nuk kam asnjë garanci që qasja e tyre do ndryshojë, po të paktën nga ana ligjore formale bazamentin juridik mbi të cilën kryen investimet, sidomos ato të huaja në Shqipëri. Një tjetër nismë verore ndërmarrë nga qeveria, veçanërisht nga Ministria e Financave, është kontrolli në të gjitha bizneset, flasim këtu të bazuar të paktën me që jemi në sezon në jug të vendit, ku edhe ka nisur sezoni pushimeve, ku turistët po kalojnë të gjitha ditët e nxehta në Bregdet, për të kontroluar pra kuponat tatimor. Një aksion në fakt i rikthyer, i konsideruar i suksesshëm fazën e parë, edhe pse i pranuar disi ashpër. Unë nuk e di sa i suksesshëm ishte ai aksion fazën e parë. Ai aksion fazën e parë prodhoi 70,000 pa punë, si mbas një emaili që i shkall drejtoreshës së tatimeve dhe doli në shtyp. Vetëm nga kjo shifër, ai aksion nuk mund të quhet i suksesshëm për nga ato parimet cilat u mbroj, që është individi, është konsumatori, është operatori ekonomik dhe pastaj shteti. Unë nuk besoj të aksionet, gjithmonë e kam thënë, gjithmonë do ta them, edhe në këtë studio kam thënë, do ta përsëris prapë, nuk qeveriset me aksione. Qeveriset me një bashkëpunim dhe me një partneritet me privatin, i cili në fakt është bosi i qeverisë. Qeveria nuk është bosi i privatit. Qeveria rron dhe ekziston, kryen shpenzimet e saj për shkak të privatit. Juve, pak minuta përpara, treguat peripecitë e mëdha të njerëzve që duan të vinë të bëjnë turizëm në Shqipëri. Aksidentet rrugore që janë shtuar në këto kohë që i dëgjojmë, që presin edhe të ardhmen e njerëzve me raste shumë dramatike si ata që donin martoheshin në Shkodër me radhë. Po ti shtosh kësaj gjëje edhe kontrollin tatimor, i cili shkon në zonat turistike. Mua më vjen të them që këta njerëz, cilë jo zhvarë më lqia në qafë, ndoshtë të do kapi në i ditë pushimi, ashtu si e mësuar ne të javim. Por, e gjithë kjo, e cila paketohet me një letër të Ministrit Financave, cili thot, i kemi këshilluar t'jen të përullur e modest e me radhë, unë nuk e besoj këtë gjë. Sa do letrat bukura të shkruaj Ministri Financave, unë mendoj që administratat tatimore është një administrat shumë problematike, si kundër e ka përkufizuar edhe fondi monetar në analizën e vetë të fundit. Dhe këta aksion të përsëritur për herë të dytë dhe që po ndodhë në jug të vëndit, atje ku ata shqiptarë që kanë ato bizneset duen të bëjnë ato pak para të cilat nuk kanë në muajt të tjerë për t'i bërë, unë e shofë si kundër ndoshta ju keni dëgjuar për lungomaren e famshme që s'pombaron as njëherë dhe që po kryon një trafik të papar, pra një konsum karburante, një hargjim frenash, gomash, e me radhë, po kryon një siklet të pa imaginuar më parë nga njerëzi që duan thjesht të pushojnë dhe kjo aksionin gjanë pikërisht një lungomarje në miniaturë. Pra, kryeministri bën lungomaren fizike, ministrat gjenë dhe ata se cili, si mbas fushës që kanë, lungomaren e vetë. Zishane, po pse pikërisht në këto moment kjo aksion dhe vërtet, a pritet ta dëmtoj kjo? Unë mendoj që do kryoj vështirësi në kryerën e biznesit nga gjithë operatorët turistik. Pa përjashtim, në qofë se kjo aksion është adresuar sidomos në jug të vendit, ku ndodh turizmi në Shqipëri, ne nuk kemi zona ku turizmi është aq masiv sa jugu i vendit, në verë sidomos, ata njerëz, ne e dim shumë mirë që turizmi jon mungon infrastrukturë, mungon infrastrukturën energjetike, furnizimin me ujë, kushtet e pastërtisë, ata njerëz praktikisht kanë vetëm 2 muaj real kur mund të shfrytëzojnë ato kapacitetet strehuse që kanë. Por duhet të pranojmë që ka dhe informalitet dhe që disa gjërat duhet të rregullohen, sepse asnjë diskutohet që ka informalitet. Sikundër ja u thash, informaliteti me aksione nuk luftohet. Cila do të ishte mënyra për të luftuar? Ul taksat.
nuk ka rrugë tjetër për të ulur informalitetin. Fillon një element edukimi, por ama është njësoj si të vesh dhe të flasësh dhe të bezdisësh anvisën e shtëpisë kur është duke bërë byrekun. Është sigurt që do hash byrek 3 orë më vonë. Në rastin më të mirë, se mund nxehet ata lëri byrekun fare dhe thotë o zotëri, si e ka hallin? Kjo është ajo gjëja që po ndodh atje, domethënë. E thash, më pëlqeu ajo që gjeta si krahasim. Ka një lungomare që po shkakton një trafik dhe një trazir në jetën e njerëzve, për të shkuar drejt pushimeve. E njëjta gjë, edhe aksioni i për kuponin tatimor në stabilimente turistike në këtë moment, kur ata janë në pik, është tamam si punë e lungomares. Qeveria ka thënë që janë disa projekte ose disa reforma të cilat benefitet i kanë në afat të gjatë. Domethënë, mund të përballen qytetarët me një kaos, siç e quani ju, lungomaren e pafund, por ndërkohë, pas pak kohësh, do të kenë një infrastrukturë të mirë, do të kenë jo informalitet, por formalitet në ekonominë shqiptare. Si shikoni këto reforma të cilat veç qeveria në fakt edhe ka bërë thirrje, ka bërë dhe një lloj fushate me gjithë qytetarët që ta kuptojnë qeverinë, ti kupton çdo thot politika fatgjat, të cilat edhe në fakt mungojnë vendin tonë. Atëherë, politika fatgjat, për mendimin tim, është një infrastrukturë e cila zgjerohet dhe pasurohet sa më shumë. Nuk është një infrastrukturë e cila ngushtohet sa më shumë në favor të një elementi dekorativ apo estetik. Ekonomia, që është gjëja më e rëndësishme për një komb sot, ka nevojë për autostradë, ka nevojë për rrugë të gjëra, ka nevojë që të ecim me një shpejtësi tjetër. Nuk ka nevojë për zbukurimin, estetikën, ka më shumë nevojë për këtë që thash unë, se sa për zbukurimin dhe estetikën. Se nuk mund të themi që ato nuk duhen. Por ama, le të themi këtë gjë. Marim rastin, përse është rast shumë ilustrues, marim rastin e rrugës nga Tirana deri në Rinas. Dakor, çfarë bëri qeveria? I futi një boj, asaj, dhe uri shpejtësinë në 60 km në orë. Mirë, në një kohë që të gjithë ne e dimë që kishte një memo të Ministrit të Ekonomisë, tashmë të Financave, i cili i thoshte kryeministrit atëherë që të lutem shumë, mos u merr me këtë gjë, mos u merr me palmat, por hajtë të shtojmë një korsi sepse i duhet ekonomisë. Dakor, kryeministri nuk e dëgjoi këtë gjë. Për mbi të vendosi dhe shpejtësinë 60 km në orë, të cilën pati atë ndriçimin e madh që ta rikthente tek 90 km në orë, siç ishte më përpara, në mënyrë që t'i lejonte qytetarëve shqiptarë që ecin atë rrugë, të ecin me shpejtësinë që i takon asaj rruge. Pse e them këtë fjalë? Çdo shpejtësi në 90 km në orë shton konsumin e karburantit, shton harximin nga xhepi im dhe tëndi. Dakor? Kjo është ekonomia, ajo që nuk duket në fakt, domethënë pa ty është ekonomia. Ekonomi që nuk llogaritet siguria? Siguria në 90 km në orë është absolutisht e garantuar. Por diçka ka çuar në marrjen e këtij vendimi apo jo? Shtimi besoj kanë qenë aksidentet e shumta. Atëherë unë jo, nuk e besoj kjo gjë, ishte madje mendja që në atë moment u vu limiti 60 km në orë që njerëzit të ecin avash dhe të admironin ngjyrat e bukura dhe lulet e mbjella në anash autostradës. Nuk besoj se ka qenë kënaqësi gjithsesi. Është kthyer tek 90 km në orë për gati një viti. Shumë mirë, ky është një lajm i mirë. Le të ndalim e pak tek qeveria teknike. Pa hyrë në deklaratat që kemi pasur ditë të fundit, pse Partia Demokratike kërkon qeveri teknike? Partia Demokratike kërkon një qeveri teknike sepse beson që politika është në radhë parë është moral. Dhe me këto që po na shohin syt, me këto parcela me kanabis, me këto tendera edhe prokurime të drejtë për drejta të mbuluara si partneritete publike dhe private, ne e shohim që një fluks i madh parash legale dhe sidomos ilegale po shkojnë tek njerëzit pran qeverisë, pran pushtetit dhe kemi bindjen që gjithë kjo para do përdoret nesër pas nesër për të siguruar një rezultat shumë të mirë për palën e mazhorancës në zgjedhje. Një manipulim, po thoni? Absolutisht manipulim. Dy, shohim një sjellje prej sundimtari nga ana e qeverisë. Kjo vret në shumë gjëra. Çfarë do të thënë kjo sjellje sundimtare? Atëherë, kjo vret në faktin që qeveria ka të drejtë gjithmonë, ndërkohë që ju të tjerët jeni të këqijtë, ju nuk merrni vesh, nuk kuptoni nga politika të fatgjata e më radhë e më radhë. Të gjitha këto gjëra, situata në vënd, ku nuk garantohet minimumi i sigurisë, si që është, ta nemi një vëndin adhës,
ndërkohë që avionat e vegjël bredhin si do qefi në drejtim të Italisë dhe këtë e marrin vesh se ne skemi nga ta marrin vesh. Avionat e vegjël të transportit të pasagjerëve? Të transportit të marijuanës. Dhe këtë e marrin vesh nga policia italiane, cila na lemron njëherë në ca muaj që shikoni ore se është shtuar trafiku nga Shqipëria në drejtim këtij. Një vend ku që i vjedhin paratë ke dera e avionit. Pra, një vend që ka probleme të mëdha me rendin dhe sigurinë, na çojnë neve të mos kemi besim se Partia Socialiste do të luajë ndershëm në zgjedhjet e ardhshme. Kjo ka të bëjë me moralin në politikë. Kjo ka të bëjë me mënyrën se si është ndërtuar majoranca me njerëz të inkriminuar, të cilët do të ishin subjekt të drejtësisë dhe jo deputet të Kuvendit Popullor, të Kuvendit të Shqipërisë. Dakor, të më kujtuar një shprehje e kohës nga ku vjen mentaliteti i Partisë Socialiste sot. Për gjitha këto arsye, Partia Demokratike kërkon qeveri teknike dhe kërkon ta gjejë këtë mbështetje në të gjitha forcat politike, që janë sot në parlament dhe jashtë parlamentit për të ushtruar presionin e duhur që ne të shkojmë në zgjedhje me këtë formacion, jo me një qeveri të interesuar e cila nuk jep absolutisht asnjë garanci që do kemi zgjedhje të lira të ndershme. A keni menduar që kjo mund të jetë një strategji e liderit Basha për të justifikuar një humbje të mundshme? Dhe kjo strategji përdoret jo vetëm nga lideret tanë, por përdoret edhe në botë, në vëndet në cilat i kemi dhe model. Atëherë, unë mendoj që në këte moment Partia Demokratike ka demonstruar nga pozita minorance që bën interesin e qytetarit dhe të demokracisë në Shqipëri. Qoftë me dekriminalizimin, qoftë me reformën në drejtësi dhe jam i bindur në sinceritetin me cilën ne po i drejtohemi të gjithë aktorëve politikë dhe për çështjen e qeverisë teknike. Dakor, nuk kam provat të tjera dhe nuk kam asnjë ndeshmëri tjetër dhe asnjë synim tjetër brenda vetes time tek bëhem dhe unë promotor i nevojës akute për qeveri teknike, për të patur atë që ne kërkojmë të gjithë. Themeli i demokracisë janë zgjedhjet e lira të ndershme. Me këtë qeveri nuk ka zgjedhje të lira të ndershme. Kjo është shumë e qartë për Partinë Demokratike dhe ne nuk lëvizim nga ky qendrim. Dhe për këtë arsye, po flas në mënyrë popullore, kryetari i Bashës ka shkuar goja mbrapa duke kërkuar bashkëpunimin e gjitha forcave politike dhe mbështetjen. Nuk ka një alternativë tjetër përveç se një qeveri teknike? Nuk ka absolutisht. Një monitorim të një procesi? Nuk ka asnjë alternativë tjetër. Nuk ka asnjë alternativë tjetër. Rëndom në situatat ngjashme dhe në vende ku ka kriza politike? Në situatat ngjashme në këtë vend me këtë përmas që ka marrë krimi, me këtë lirshmëri që ecën krimi dhe vendos dhe ngre kartona në këtë vend, unë mendoj që kjo është më së nevojshme. Po ju mendoni se do të merrni mbështetje nga partitë politike për kërkesën për qeverinë? Ne po e kërkojmë, dëshpresojmë që edhe ata të Ku i keni shpresat më shumë? Në këtë moment që flasim, po i drejtohemi të gjithëve. Dakor? Qoftë edhe Ilir Medës që ndron që që hershme si kërkesë, besoj se duhet kishit krijuar ca piketa ku mund të merren, mbështetje. Jo, unë mendoj që kërkesa që ne po bëjmë ose kazusi që ne po ngrem është thelbësisht i ndershëm dhe i palidhur me ato kulisat apo ato marrëveshjet mbas perdeve që mendohen edhe artikulohen sot majtas edhe djathtas. Kreu i parlamentit, njëkohësisht kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë rast, me që po flasim për mbështetje politike për kauzën tuaj për qeveri teknike, tha që qeveria teknike që kërkon Basha nuk është i njëjta me atë që kam artikuluar unë në kohën kur po përpiqesha të arrija konsensusin mes palëve për reformën në drejtësi. A është kjo një jo e drejtë për drejtë e metës ndaj kërkesës për qeveri teknike të Partisë Demokratike? Unë mendoj që kjo është një jo e drejtë për drejtë e metës. Kjo është një jo me spond e metës dhe unë mendoj që kryetari i parlamentit këtë lojë do të vazhdoj të luaj deri atë momentin kur do depozitohen listat e deputetëve për zgjedhjet e ardhshme. Kjo lloj loje do jetë prezente dhe ju do jeni ata që do raportoni hap pas hapi. Cila loj? Kjo loja që shikoj se nuk e thash për këtë, po e mendova për atë gjën tjetër. Mbas një jave, kur të ndoshta... Do të thosh që ju jeni iluzionuar nga deklaratat? Jo, absolutisht. Unë sapo ju shpjegova që kërkesa e Partisë Demokratike është e pa lidhur me një person. Është ka të bëj me çështjen, ka të bëj me thelbin, pse ne kërkojmë. Nuk ka bëj me ndonjë ofertë që vjen majtës apo djathtës. Sepse, ka një gjë... Sa të vlefshme do të ishin këto kërkesa nëse nuk do merrni mbështetje, ju kërkoni të arrini qëllimin apo jo? Ne jemi mësuar të tanisim atë kauzën tonë politike nga nivele shumë të ulta. Kush e mendonte në Shqipëri që Partia Demokratike në minorancë totale do arrinte të impononte vullnetin e saj për dekriminalizimin? Kush e mendonte që Partia Demokratike një vit e kusur do qëndronte në këmbë
për atë reformën në drejtësi, u anatemua dhe u shpartalua nga kushdo. Dhe në fund fare arritë që donte. Fundit, pse ju mendoni veten fitues për reformën drejtësi kur majoranca thotë që jeni humbës të mëdhenj, pasi ju drejtoni sistemin e drejtësisë, e kontrolloni? Atëherë, është shumë e thjeshtë. Media me shumë mjeshtëri, ata që komandojnë nga mbrapa, domethënë fluksin e informacionit drejt medias, e çuan gjithçka te konsensusi e më radh. Partia Demokratike thotë që fitoi sepse reforma në drejtësi, nga drafti i parë që hodhi qeveria në tavolin, nga ajo që ka u miratua, është krejtësisht ndryshme. Drafti i parë jepte Edi Ramës dhe majorancës një pushtet të pakufishëm me drejtësinë që ajo sot nuk e ka. Po ta vini re, i ftoj të gjithë të dëgjojnë dhe të ridëgjojnë fjalimin për çarës të kryeministrit në momentin kur reforma kaloi në parlament dhe për të kuptuar zinë që pushtoi atë njerëj, sepse i kujtoi drafti i parë që i sollën ekspertët e tij. Ku ai ishte mbreti i Shqipërisë me atë sistem drejtësie. Partia Demokratike garantoi gjithë qytetarët shqiptar që nuk ka mbret, ka demokraci në këtë vend.